أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلم درهم الله عز وجل باشا الله Qovë mi Muhammedin Alehi Salatu Salam, familin e ti të ndërsh me shokët e ti dhe mbi gjitha ata të cilët, në gjekin gjurëmët e tira, dhejri sa të egziston kë botë, falem dërëm Allah në azogjallit që lëna banë të mundër gjindëm në këtë ditë, në këtë ditë të bukur që Allahu dhul gjelal, u a ka dhonë muslimanëve pasi që u devijuan që futët dhe kryshterët nuk e pranuan këtë ditë, atëherë Allahu dhe gjelalu adha muslimaneve, për atë përkojtoj vetën time dhe vetën tuaj me fjallë të Allahu të zëvgjel, ku Allahu në Kur'an thot fe dhe kër fe in dhe dhe kratën mu'minun, përkojtoj Muhammed se përkojtimi i bandë dobi muslimaneve, ku rash këshila për hirtë të Allahu të zëvgjel. Me lejën e Zotit, gjelë gjelalu huaj që do të flasim ashtë koha dhe rëndësia në jetën e muslimanit, se si muslimani duhet të jeti kujdeshëm, që këtë kohë që Zotë e Gjellë Gjellaluhu ja dhonë njëriut e në vend që në ti muslimanët kur do dalin para Zotë e Gjellë Gjellaluhu do të pjetën se kue ka luan kohë në tire për atë Allahu dhe Gjellal në shumë ajetë e koranore në Kur'an, është betuar në kohë edhe Allahu dhe Gjellal i cilë është i madhë nuk betuar në gjerat të vogla të cilët nuk kanë vlerë po Zotë e Azzeo është betuar në në sende, në gjera të cilët kanë vlerë të ka Allahu dhul Gjelal, edhe i madhi betohet në gjera të mdhaja. Ashtu si që është betuar Allahu dhul Gjelal, kjo i takon vetëm Zotit të barë këve të betohet, se njëri ka të ndaluar të betohet për posa Allahu dhul Gjelal. Edhe Allahu dhul Gjelal në shumë ajetë e kuranore, duke të reguar rëndësin e kohës vlerën e saj, në Kur'an është betuar në surët u lë ku thotë u lë pasha kohën, është betuar në surën Al-Fajr ku thotë wal fajr pasha agimin, është betuar në surën tjetër ku thot wad duha pasha paraditën. Allahu Dhul Jalal në shumë ajete tjera në shumë sure betohet në kohën duke e ditë se është me vlerë kjo kohë dhe Zoti i Gjallë Gjel është betuar në në kohë. Njeriu duhet të ketë kujdes ta shfrytëzon kohën e vet. Mëshira e Allahut që e kalon njeriu të ketë edhe ditë edhe natë që të ta programon jetën e vetë, se si ta kalon ditën, si ta kalon notën. Sa do që të jetë notë e gjatë, prapë do të vjen agimi, do të shkon koha dhe nuk do të kthehet. është një thesar i qmuar për atat të cilët e vlerësojnë kohën e dinë rëndësine saj. Për atë, kanë thonë djetarët, apo se lefi për sahabët, se sa kanë qenë të kujdeshëm për kohën, thot vallai kanë qenë të kujdeshëm më shumë ata për kohën se sa sot njerëzit kujdesen për dinarin për të për të fituar pasurinë. Për atë Allahu dhul xhelal në në shumë sure e përmend kohën dhe të regon për rëndësin e saj, të regon se njëri ju si do t'i berë pishman në momentet e vdekjes, ku Allah dhul gjelal në Kur'an thot, ja ju e ledhina amenu, la tulhikum, emu wa lukum, wala lukum, wa euladukum, anë dhikrillah, O ju të cilët, Allahu Dhul gjelar ju drejtuat muslimaneve, o ju të cilët, keni besuar Allah Azza wa o mos të jetë shkak që fëmi ju jotë, pasuria jote, të ndalon që mos të apërmendësh Allah Dhul dhu gjelar. Allahu Dhul herë Allah thotë, wa men jef al fa ulaj ke humul khasirun, ka njerës të cilët ndoshtë a puna i ndalon nuk vinë në gjumohë, Ka njerës të cilët për shkak të fëmive të vetë, e harrojnë Allah Dhul dhullë nuk e përmendin zotën e tire shumë pakë se Allahu don me përmend shumë Zotin xhel xhelalu jo pak at Allahu do jera thot wame falë zalika fa ulaika hum le khasirun nese pasuria dhe fëmi të ndalen që mos ta përmendësh Zotin xhel xhelalu Allahu thot ata janë të humbur në këtë botë dhe botën tjetër për atë, Allahu do xhelal është betuar në këtë gjëra me rëndësi të cilat janë tek Zoti xhel xhelalu po janë me rëndësi edhe tek njeriu për at njeriu duhet mundohet ti ta bën një program në jetën e vet që mos ti kalon nota, mos ti kalon dita pa e përmendur Allahun dhul xhelal, pa bërë ndonjë vepër të mirë, se do të vjen momenti kur do të dilësh para Allahut dhul xhelal apo do të bëhesh gati për me dal tek Allahu dhul xhelal. Pastaj Allahu dhul xhelal thot: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadukum maut Ju drejtohet muslimanëve. Jepni thot pasurinë që Allahu dhul xhelal ju ka dhënë pasuri, shpenzoni nga pasuria juaj në punë të mira se njeriu në momentet e vdekjes do të thotë, o Zot, më kthe edhe një herë në botë. Më kthe, më bën edhe një herë të mundur të jem i ri, të përmendet ti shumë, të bëj vepra të mira. Allahu dhul xhela thot asnjëherë nuk do të kthehet njeriu në këtë botë. Volen ju akhir Allahu nafsan idha jaa ajalha. Kjo është përgjigje për njeriu i cili kërkon, kjo është në dunjë para se të të vdesë njeriu kërkon tek Allahu dhul xhelal që Allahu dhul xhelal t'i jap edhe një shans, t'i jap edhe pak afat. Përgjigjja për këtë njerëz ka më thon Allahu dhul xhelal, është asnjëherë Zoti xhel xhelalu nuk e përshpejton në momentin e vdekjes, po as nuk e vandon as një sekond. Vjen në momentin e duhur, në atë moment kur ke qenë në mitrën e nanës, ke qenë në barkun e nanës tënde, Zoti xhel xhelalu ka dërguar melek të ashdhon shpirti pas 4 muajve të ashdhon se sa kemi jetu të është dhonë se qëfar jetë e keme pas këtë botë të lumëtor apo i lumëtor. Edhe Allah du gjitha thot, asë njëherë nuk mundet që ti të vanohet vdekja dhe të bësh punë të mira. për edhe i cili nuk ashtë musliman, kur do të delë para Allah du gjitha dhe të thot, o zotë, këthem edhe njëherë në këtë botë vetëm të bëjmë vepra të mira, se nuk e ka shprizuar kohën e lirë që e ka po në këtë dënjo, thot edhe njëherë të këthehem dhe të bëjmë vepra të mira. Për ati bëna basi, rëdëllanë hu vallaj thot të del dielli apo të perandon dielli thot dhe në jetën time nuk kam shtuar në ndonjë punë të mirë thot vallaj për mua është humbje madhe. Për atata, e madhe por ata ata e kanë vlerësuar kohën shumë të madhe dhe kanë bërë vepra të mira e kanë përmendur Allahun azza wa shikoni se pejgamberi alayhi salatu wasalam kur i është ardhur Xhibrili nuk ka qenë pejgamber mirë po edhe pse s'ka qenë pejgamber është veçuar nga njerëzit që ta madhëron Allahun te barë këve të ala, ka qenë në shpelë, edhe atët të cilët kanë qenë në, në, në haqë, në meke, e shohin se sa lartësia është për, të, për me ungrit, për me shku të shpela ku e ka takuar hera e parë, që është takuar me Gjibridil në lejë ka qenë lartësia modë, ndë është a një horë duhet për me ungrit lartë në atë kodërt me hipë, dhe një ngushtic shumë e vogël, ati është izoluar për nga mera dhe e ka madhëruar, e ka lutur Allahun të barëkë vëtë Ne Allah zë ne e ka dhënë gjithë të, të mirat. Gjithë të, të mirat, Allah dhu gjelal, nëse nuk falenderohet, kanë me undal një ditë prej ditëve të mirat që zotë e gjelë e hu të ka dhënë ti si musliman. Edhe njëri ju të plaket, mirë për kur dhe delë para Allah të zë gjelë, Atë herë thot pejgamberi alayhi salatu sallam do të pihet do të pihet atë njeriu për kohën e vet, prej rinisë deri në pleqëri që shka ke vepruar ti me kohën tënde, ku e hargjove kohën tënde, mirë për mrenda jetës tënde, do të pjetësh edhe për rinin tënde, ku e kalove, ku e hargjove, e hargjove ati ku është Allahu Azogjeli hidhruar, apo e hargjove ati ku është Allahu dhe gjelali knaqër, a që shpesher njëri u në hasë ha se letë knaqët, letë knaqët ati ku është Allahu dhe gjelali knaqër, ajo të knaqët me epshin e ti që të knaqet me haram, ku Zoti xhalla xhalaluhu është i hidhëruar. Shikoni se sahabët sa e kanë vlerësuar kohën, ka qenë Zeid ibn Thabit, një shok i pejgamberit, një shok i cili e ka shkruar Kur'anin me dorën e tij. Një shok të cilit i ka besuar pejgamberi selam, ti shkruan letër pejgamberit kur i ka dërguar në vend të tjera dhe t'i ja lexon pejgamberit alayhis salam kur i kanë ardhur letrat nga mbretërit, nga mbretërit në atkoh për vendeve të ndryshme. Edhe për nga mere, Alehi Salatu Selam, i ka thonë duhet të mësojsh gjuhën e kryshtereve, apo qifutëve, gjuhën të cilën kur do të vinë letrat, të lezosh dhe të shkruash. Shikoni se sa ka qenë kërështar kë njëri, me të vërtet, është lodhër duke mësuar këtë gjuhën të huaj, nuk ka qenë gjuhën e vetë. Edhe nuk shkon më shumë se di avë, vetëm se e mëson gjuhën për të shkruar dhe për të lezuar, pa e themin tri avë. Kush sot prej neve mund ta mëson një sure, jo ta mëson një një gjuhë të një populli të huaj. E ka ditë se këtë gjë e kërkon pejgamberi alayhi salatu selam dhe Zejdi më thabiti është munduar në atë ditë ta mëson këtë gjuhë dhe e ka mësuar dhe ka qenë një prej atyre që e ka shkruar Kur'anin dhe që i ka shkruar letrat e pejgamberit alayhi salatu selam dhe i ka lexuar letrat pejgamberit alayhi salatu selam ka qenë privilegj për këtë sahabi të ri i cili erdhi te pejgamberi alayhi salatu selam dhe është futur afër pejgamberit alayhi salam me diturinë vetë që e ka pas para se të del para pejgamberit të Allahut dul xhelal vetëm se i kishte pas ditë disa sure dhe ja ka dëgjuar pejgamberi alayhi salam kjo ka qenë mënyra e cila është afruar tek pejgamberi alayhi salam se me mosh nuk ka mundur të afrohet te pejgamberi alayhi salam që të merr pjesë në luftën e Hudit dhe të Bedrit Atëherë familja vet i thonë ti ke dituri dhe do të shkojmë te pejgamberi sallallahu alajhi të futemi në një mënyrë tjetër. Ti thonë se ti je një gjali i dishëm, ki e dituri, atëherë pejgamberi alayhi salatu sallam e ka pranuar këtë gjallë dhe e ka marrë afër vete Edhe atë që kemi thënë në dersën e Bubekrit se Ebu Bekri dhe Omeri e kanë urdhëruar, ja kanë dhënë manet që këtë për prej atyre që do të të bënë Koranin dhe të filon të të bohet në kohën e bubekrit. E ka di duhet të mësohet kjo kjo gjuhë. Dhe urdhër i ka thon pejgamberi mësoje atë herë ka mësuar. Ne nuk thonim që njeriu të lexon 20 orë. Mirë, po brenda 24 orëve sa e duke shpenzuar kohën tonë duke përmendur Allahun në Zotjel. Sa e duke përmendur duke kënduar Kur'an. Sa e duke përmendur Allahun Xhelal duke thon subhanallahu te mbellet një pemë në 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 xhenet. Po të thosh më ditës, kam me të mbjellë pemë, njëri në do të thotë, nuk kam nevojë se shumë pemë për mbjellën. Letë të mbjellën shumë pemë, se për nga mërë Alehi Salatu, se ka thënë njëri u ka nevojë për punë të kajrit, thotë edhe nëse është afër kia meti thotë jetë duke mbjellë një pemë, mos e lën thotë mbjellë vazhdoj që ajo punë ajo që ajo mirë të shënohet tek Allahu Azza wa Jell. Edhe kur do dalë në para Zotit Xhelel Xhelalu, ke dëshirë me hec, me i taku dashamirët e tu me, me, me i taku familjarë të tu, mirë po do të ndalesh para Allah të zëvëgjel. Dhe nuk do të lëvizë këmba jote, dhe do të pjetësh ku e kalove lëve rinin të Pas taj do të përgjigjesh ku e kalove jetën tënde, ndë, ku, ku e argjove pasurin dhe se e fitove pasurin tënde, Edhe nëse ke diturisje, mora diturisje, argjove diturin. Për atë të gjera janë që njëri unë do njëherë, shpesherë po, i, po i hek prej mendjes, kalon dita, kalon nata, njëri nuk ban asë një të mirë e hargjon kohën atë të parë ton koha ka qenë më e vlefshme se dinari më e vlefshme se gjithë pasurinë që e ka pas njeriu edhe thuhet për Ibn Qayyim el-Jauzin se e ka shkruar një libër shikoni se sa e kanë shfrytzuar njerëzit kohën ka qenë duke shkuar për në haxh mbi deve apo mbi kali që e ka pas mjetin për të udhëtuar e ka shkruar një libër libër ku sot eksa ditë lexohet Zadul Muad libër e cila lexohet sot kësaj dite, libër për të cilin kanë thonë dietarët se nuk ka marr referencë askund. E ka shkruar aty për aty duke shkuar në hax. Edhe rrugën që ka shkuar në hax e ka shfrytzuar ky dietar i madh. Ka shkruar këtë libër ku sot në duart e njerëzve lexohet ky libër dhe përkthehet në gjuhë të ndryshme. Edhe do të pihet me vallaj, kemi më shumë pishman para se me dhon shpirtin kthehemi të ri bëhemi. Edhe ai cili nuk e beson Zotin Xhelel ka me i rapi kur të del para Allahu të azhe u gjelë të thotë o zot më kthe edhe një herë në këtë bot të bëj pun të mira Allahu dhe gjelal dhe të, të thotë kella as një herë as e si nuk mundet se ti edhe me të këthin do një ti kime qenë prapaj këshua një riu e godet fatkesia këthejt pak të ka Allahu azhe u gjelë por sa ta kalonat problemat breng atëherë herë këthejt ati ku ka qenë me herët edhe Allahu azhe u gjelë edhe muslimonit në, në, në prani, në moment kur do të jap shpirt, nuk do ta kthen Allahu Azza wa Jalla në herë të ri. Po edhe qafiri nuk do ta banë Zoti Xhelel Xhelalu që ta kthen edhe një, një herë në dynjë. Edhe pse për Allahun shumë lehtë kjo. Që ta kthen njeriu në dynjë ashtu siç ka qenë hiç më herët. Mirë po Zoti e din mirë se edhe të kthehet njeriu në dynjë ashtu ka më qenë ai i cili ka qenë më herët. Pejgamberi Alaihi Salatu Sallam në një hadith ka thënë igteni mu khamsen qabla khams. Shpirizoni pas gjëra para se vinë të vinë pesë të tjera i gëtenim, thot, shfridzoje, thot, shëbabeke kable haramik, shfridzoje, thot, për nga mere selam, rinin tënde, para se të vjen pleqëria. Se njëri ju qëli ban ibadet në rini, nuk mundet të ban, sikur se a i qëli ban në pleqëri. Puna e mire qëli a bohet në rini, nuk mund të bohet në pleqëri. Por atë, për nga mere selam, pike e parë ka thonë, shfridzoje rinin, shfridzoje rinin tënde, se kur të plakësh do bish të bish pishmant kthehesh edhe një herë në iri, por nuk kthehet. Rinia nuk thehet as një herë, përat atat të cilët janë të rikë, kanë mundësi që ta shprizohin kohën, mundohën i ta shprizohin kohën se koha shkon, ajo që kanë thonë disa të parë tonë, e lua këtu kësejfë, koha si, si kërë shpata, nëse ti nuk e pratë, ajo të pratë, shkon edhe nuk thehet. Përat për nga mera që në thotë, shprizohin e rinin para se të ju vjenë, pleqëria, shprizohin e thotë, shëndetin tanë para se të vjenë së mundja, se njëri ju i shëndosh nuk e shfridzon kohën, nuk e ban i badet Allah në zëvgjel. Pas ta vjenë së mundja, thot, o zot, më shërod njëre, do të këthehem, do të ban i badet. Ishe i shëndosh, ishe i ri, nuk e adhurove Allah në zëvgjel, nuk e bërë i badet, nuk e shfridzove kohën të ndë, atë herë qka kërkon që tashë. Pas thot, për nga mere, alehi salatu salam, vë gina eke, kable fekërike, ka të pasur, nuk jopin pasurih. Allah dhe për nga mërë se më thëtë, ja pasuri kur je i pasur, se do të vjen kohë, ndo do të varfëron Allah dhe vjel. Ashtu si që ka shdu karunin me pasurin e vetë, mundë të Allah dhe vjel, të e pasurin dhe ta mërë. Ja banë kajrë me dorën tonë dhe sa ke mundësi, sa ke pasuri. Se ndo ta pasuria jote nuk zjatë deri sa të vdesësh. Ta mërë zotë i gjelë gjelalu hëndo njëherë dhe bënë që i varëfër, pas ta këtë dëshirë të këthejesh edhe njëherë në atë kohë të bënë mirë, mirë po Allah zëvgjel nuk të këthejnë edhe një gjithë të tilë me ta bëtë mundur. Allahu dhe thot, për nga mere që nga pasaj thot, shpridzoj e këtë jetë para se të vdesësh. Se nëse vdesë, ndërpritën në punët të tua të mirë, të mira për posë, nëse le njëri ju një, një gjallë të hajrit, një vajz të hajrit, të cilët kanë me ullut për ti e pas vdekjes të ndë, le një pasuri, një hajrat, një vakëf, që në përmjet ati vakëfit keme pas hajrë pas vdekjes, apo le ndonjë dituri që të qërët kanë me pas dobi. Nëse i lektotri gjera, keme pas hajr edhe pas vdekjes tonë mirë, por nëse nuk lë asgjë atëherë vetëm se ajo që ka punuar këtë dunjë ke me jetë. Para të lutsoj Allahun e Zotit Allah që të shfrytëzojmë këtë kohë se nuk do të mundet njeriu të lëviz atë ditë kur do të del para Zotit Xhella Xhelaluhu. Wa aqulu qawli hadha fastaghfirullahi fa li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. S'audhu billahi minash shaytanin rajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdurillahi rabbil alemin, vës salatu vës salamu ala nëbina Muhammed vë ala alihi vë ashabi e gjmajin, falemdurim allanë azëvëgjel, pa që pëkim i allahu qëbë i Muhammedin alihi salatu salam, duhet këtë kujdes një riu që të shprizon këtë kohë që Zotë i Gjelë Gjelalëhu ja ka dhonë një riu edhe ditën, që një të mediton kërë të vjenë nota se çka, veproj çka punoj gjatë ditës. Vjen nota që njeriu të ndalet para Allahut Azza wa Jall dhe të mediton se Allahu Azza wa Jall të, të mira e ka dhënë dhe njeriu do të përgjigjet, do të jap përgjigje para Zotit Xhelel Xhelaluhu. Shkon nota vendita që njeriu të mendon gjatë ditës se sa të mira Allahu Azza wa Jall i ka dhënë njeriu. Për 100 të mirave, 100 mëshirave që i ka Allahu Azza wa Jall, një e kalon për këtë dunjë. Shikoni se për një të mirë, një mëshire që e ka lëshuar Allah azza në dunjë, sa të mira, sa mëshira rrjedhin prej atij. 99 di kalon në xhenet për xhenetlit. Për atë shfrytëzon kohën se shkon dhe nuk kthehet. Edhe dietarët e kanë thënë se ka njerëz të cilët mundohen ta kalojnë kohën dhe ta humbin kohën. Për atë vetëm do ti përmend disa pika të shkurtë se njeriu si e humb kohën dhe nuk e vëren. Ka njerëz pika e parë për të humbur kohën, mungesa e njeriu nuk ka qëllim. Mungesa e qëllimit se çka të bën njeriu, zgjohet mëngjes nuk e din se ku të shkon. As në punë të dënjos nuk e gjen, as në punë të ahiretit. Nuk e din se çka më bën brenda ditës, vjen nota nuk e din se çka më bën natën. Kështu e kalon vetëm se kërkon shok, të cilët ja kalojnë kohën në mohabet, thashë theme gjëra të cilët e kalojnë kohën dhe nuk përfiton asaj as shoqëria vet. Kjo është pika e parë që njeriu e humb kohën, nuk ka qëllim se çka të bën brenda ditës, çka të bën brenda natës. Edhe pika e ditë që e humb njeriu kohën dhe doshta disa prej të tjerë pendohen e shohën se koha ju shkoj dhe çka duhet vepruar është zvarritja që njeriu punën e sot dhe le për të nesërmen punën e ditës së do e lë nesër vjen nesër më ia do e lë për ditën e shtunë Ky është ai më shumë ti edhe ata të cilët mundohen të shpërizojnë kohën, do njëherë e lojnë punën e mirë, thujnë hasja ka kohë -ko, edhe zvaritja e banë që njëriu të humbë kohën dhe ndoshta disa i bin pishman mirë, po disa nuk i bin as pak pishman. E humbë kohën dhe nuk mërzitet ape, as pak. Pika e tretë që njëriu e humbë kohën është ai i cili i thuet rrë njëriu nga fletë. është jo i kujdesur për kohën. Kalon koha, kalon xhumoja, kalon e shtunja, vjen Ramazani, Bajrami ai nuk ka as pak derse as duke i shku një, një një thesar shumë i çmuar tek Allahu Azza wa Jall. Ai duke i hu, hikur dhe nuk ka kompenzim për kohën. Sikurse kanë disa gjëra të tjera, njeriu mund t'i kompenzon, mirë po kohën nuk e kompenzon me asgjë. E kompenzon vetëm me punën se punon. Për atë dietarët e islam kanë thënë se njeriu i ka 3 ditë, Dita e cila ka kaluar thot nuk ka mundësi njeriu ta arrin asnjëherë. Dita e cila vjen dita e shtun, ndoshta thot nuk mund ta arrish. E dita e xhumë, ditën të cilën e ki thot at ditë ti e ki thot. Ajo është dita jote dhe shfrytëzoje në punë të mira, në punë të hajrit ku Allahu Azza wa është i kënaqur. Për ta shfrytëzuar njeriu kohën pikë e parë që njeriu të mundohet ta shfrytëzon kohën të gjën shoqëri të mirë shoqëri cilë, sh shoqëri e cila e ndihmon njeriu për ta shfrytzuar kohën, për ta shfrytzuar kohën në punë të hajrit, ku Allahu është i kënaqur. Ashtu siç kanë qenë sahabët që kanë mësuar dinjen, ai cili ka qenë prezant në xhamit pejgamberit al sallallahu alajhi wasallam, ka mësuar diçka nga pejgamberi al sallallahu alajhi wasallam, ja ka për cil teatrit i cili nuk ka qenë prezant. Kjo ndodh sot që njeriu të mëson diçka dhe t'ia përcjell teatrit në xhami apo jashtë xhamisë. Edhe kështu e kanë mësuar dinin e sahabëve, edhe ata kanë punuar sikur punojnë sot na. Do të thotë kanë pas kushte më të vështira, mirë po kanë qenë më të lumtur, kanë qenë më të lumtur se janë kanë afër pejgamberit alayhi salatu sallam, kanë qenë afër dijes, edhe njeriu sa më shumë ta një pejgamberin alayhi salatu sallam, aq më shumë ka më dashur. Për atë njeriu duhet të ketë kujdes, të gjon një shok, një shoqëri e cila shoqëri e ndihmon që njeriu ta shfrytëzon kohën në punë të mira, Pika e ditë që njeriu e ndihmon për ta shfrytzuar kohën, duhet të kthehet njeriu te selefi. Ta shesë se si kanë qenë të kujdesur ata për kohën, çfarë rëndësie i dhan kohës ata. Se si njëri lexonte, shkruante motra e vet, thot 30 vjet thot më ka ushqyer motra ime thot. 30 vite thot dora ime nuk ka prek buk me dorë. Duke shkruar, duke lexuar thot 30 vjet, Radha zi thot më ka ushtjer motra ime, thot. Qetri nuk ka pas mund, nuk ka pas mundësi ti prat mysafirt se ka qen i zant duke shkruar libra, duke lexuar. Jeta e tyre ka qenë në punë, edhe ata janë lodh. Se edhe shkrimi dija është lodhje. Edhe ata janë munduar që ta sjellin një kafshë të bukës për familjarët e vet. Mirë po prap janë kthi aty ku është Allahu Azza wa Jalla i Dhe të largohet njeriu për gjërave që e mashtrojnë njeriu dhe shkon koha shpejt. Shikoni se sot njeriu sa so është i gatshëm me net në rrjetet sociale, sa so është i gatshëm të rrin në telefon, sa so i gatshëm të rrin të ndëgjon një ders në xhami. Është i gatshëm të rrin me orë të tëra në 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 internet, i gatshëm të rrin me orë të tëra në telefon, nuk ka sti gatshëm të lexon një faqe apo suratul kaf ditën e xumë. Para duhet të zgjedh njeriu shoqërinë e mirë, shok i cili vjen në xhami dhe të merr në xhami. Shok i cili thot merr Kur'anin se duhet me lexu suratul kaf. Kështu kanë thon sahabët, Omeri dhe të tjerë kanë thon heja nu'minu sa'atan. Kan thon e ja të besojmë, jo që s'kan besuar. Kan pas për qëllim e të mësojmë diçka nga dini i Allahut azza E janë i të ashtojnë pak imanin, se njëri ju kurri me njërës të mirë, Shtohet edhe imoni, edhe besimi me punë të mira. Të kujton njeriu vdekjen, momentin kur do të jap shpirtin para Allahut Azzeveli në çfarë gjendje do këton, të jetë. Edhe këto e bëjnë që njeriu ta shpreson kohën. Po shkon koha shumë shpejt, vjen njeriu ka plehshëria. Po ta shikosh se çka i bën vepra të mira për Allah të zëvgjell, me dal para Allahut Azzevel, që më thonë një arab këtë vepra kanë bërë për hir tënde ndoshta shumë pak kemi me gjetë do një punë që e kemi bën për hir të Zotit xhel xhelalu dhe më thonë ja Arab më shpëton nga zjarmi i xhenemit. Kujtoje momentin kur do Allah të dilësh para Allahut azza wa edhe i riu edhe i vjetri. Që të shtin kjo, ta shfrytëzosh kohën, kujtoje momentin kur do Allah të dilësh para Allahut azza wa dhe dilli do të afrohet afër kokës tënde dhe atë ditë nuk do të bën dobi as kjo pasuri që e fiton njeriu e as kjo as kjo vajzë që mundohet njeriu që ia gjithatë mirën të këtë botë a di se cili ka me hik, Allahu e zëvgjel thot, se cili ka me pas, dërtën e vet, problemin e vet, se cili ka me këshirë, që pëton pa, para tjetëri, të futet në gjennet, dhe që pëton nga gjehenemi. Para të lutë në Zotin Gjela Gjelalu, unë këtë dy gjumaj që njëri ju të legjën surët të lkef, të legjën, Allah na zëvgjel diku ka akshami që Zoti xhelal xhelal që të mundur që ta shfrytëzon kohën aty ku Allahu azzeh xhelal i kënaqur Zoti xhelal xhelaluhu me këtë e përmendëm të zën vend në zemrat tona dhe të përmisoha gjenja jonë që ta përmendim Allah në zëvgjel, ta shpirizojmë këtë kohë se vallaj kemi më përgjith para Allah të zëvgjel dhe nuk mundet njëri ju ka dëshirë të leviz, nuk e me mund me leviz për rinin të për pasurin, për diturin të dhe për jetën të se ku i ke kalu për të gjithat mira që Allah zëvgjel ti ka dhonë mirë, po këto gjera të cilët ti ka përmend për nga mere, salatu salam, janë dveçanta, نكتة حديث نبدك منذ تلفيز para الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ كم